Përshëndetje zotë Ermal, përshëndetje për gjithë panelistët në studion tuaj. Çfarë është duke ndodhur realisht? Zotri Thaçi, presidenti i vendit, po shkon për të intervistuar, edhe pse prokuria vetëse e ka dorëzuar në gjykat akt padim. Apo akt akuzë. Po, shikoni, po, ndoshta për rrethonat tona dhe për praktikën tonë gjyqësore, kjo është diçka e pazakonshme, megjithatë, rregullat dhe procedurat e dhomave specializuara parashef një mundësi të tillë që gjyqtari i procedurës paraprake, pasi që t'i dorëzohet akt akuza nga ona e prokurorit specializuar, ka të drejtë që të kërkoj nga prokurori i dhomave specializuara që të dorëzoj material shtesë, ose që të lejoj prokurorit që të dorëzoj material shtesë nëse prokurori ka bënë kërkesë tillë. Po ashtu, gjyqtari procedurës paraprake, pasi të analizoj holësisht akt akuzën, provat që ato janë bashkangjitur akt akuzës, mund të kërkoj nga prokurori i dhomës specializuara që të jepë sqarim e shtesë lidhur me provat, lidhur me fakte si dhe lidhur me veprimet konkrete të personit të dyshuar apo edhe lidhur me kualifikim ligjor të veprave penale sipas pikave caktuara të akt akuzës. Po ashtu, gjyqtari procedurës paraprake mund të kërkojnë nga prokurori specializuar edhe zvoglimin e pikave të akt akuzës nëse vlerëson si të tillë, apo edhe zvoglimin e kuadratit të akt akuzës sipas pikave caktuara të akt akuzës. Në kuadër të rregullës së 90, avokat, në kuadër të rregullës së 90, ndryshimi i akt akuzës në pikën B thuhet, midis konfirmimit dhe caktimit të çështjes trupit gjykues me autorizim të gjykatësit të procedurës paraprake, i cili e ka konfirmuar akt akuzën dhe pasi të jetë dëgjuar i akuzuari dhe për përcaktimin e çështjes trupi gjykues me autorizim të atij trupi gjykues pasi të jetë dëgjuar i akuzuari. Pra po flasim për mundësinë e ndryshimit të akt akuzës. Jo, nuk po flasim për atë fazë procedurës, po flasim për fazën procedurës pas dorëzimit të akt akuzës dhe para konfirmimit të akt akuzës. Prandaj unë e referohem në 86 paragrafi 4, i cili vjen zbatim këtë situatë, sepse në të formën e përditshme po përdoret gabim shpreha ngritja e akt akuzës. Në fakt këtu bëhet fjalë vetëm për dorëzim të akt akuzës, ndërsa vetëm pas konfirmimit të akt akuzës konsiderohet se akt akuza është ngritur. Dhe në këtë fazë, pra pasi të dorëzohet akt akuza gjyqtari procedurës paraprake, i njëjti e studion, e analizon, e vlerëson dhe nëse shet arsyeshme dhe të nevojshme mund të kërkoj nga prokurori specializuar që dërgoj material shtesë ose mund të lejoj prokurorit nëse prokurori kërkon që dërgoj ndonjë material shtesë për sqarimin e disa rrethonave dhe pikave të akt akuzës apo edhe për gjitha pikat të akt akuzës. Po flasim për një fazë tjetër, jo për atë që ju po referoni. Vebi Kajtazi e ka një pyetje, avokat. Po, pa tjetër. Zoti Reca, ju na falet për çështje procedurale këto. A mundën me na fol konkret për rastin, sepse unë besoj që ju keni komuniku me prokurorinë në Hagë, dhe a mundën me na tregu më saksisht se çka është ndodhur në çet procesën, çet procedurë e para, dhe e dyta, a me djenin tuj, a është intervistu ndonjëherë zoti Thaçi në Hagë, qofë si dyshum apo si dëshmitar? Në këtë pyetje një ujtë fundit të lidhur me intervistimin e zoti Thaçi, unë nuk kam një uri konkrete, unë e di atë që ka deklaru zoti Thaçi se nuk është intervistu dhe unë e besoj në atë që zoti Thaçi ka deklaru. Si do qoftë, një akt akuzë nuk mund të dorëzohet në gjykat pa qenë i ftuar personi i dyshuar. Dhe ajo ka tani të drejtën që ta shfrytëzojë drejtën e tij që të mbrohet në heshtje ose që të deklarohet. Sidoqoftë, zoti Thaçi vetë deklaru se nuk është intervistu dhe unë i besoj atë që ka thënë zoti Thaçi. Unë personalisht nuk kam ndonjë njohuri shtesë. A ka rrezik që të ndalohet në Hagë presidenti Thaçi? A ka rrezik që të arrestohet? Nuk besoj, jo vetëm zoti Thaçi, por asnjëri nga personat e ftuar si dyshuar në
prokurorinë speciale apo në dhomat e specializuar që të arrestojnë, sepse gjithë ata kanë shprehur dëshmërinë dhe vullnetin e mirë që të bashkëpunojnë me dhomat e specializuara. Ju kanë përgjigjur thirrje dhe prandaj konsideroj se nuk ka asnjë arsye ligjore që të arrestohet. Për arrestim duhet me ekzistuar arsye ligjore konkrete, rreziku i ikjes, rreziku i ndikimit dëshmitar, rreziku i shkatërimit prova, gjitha hetimet të janë kryer në mënyrë shumë konfidenciale, prandaj ato rreziqe nuk ekzistojnë. Astet kishe pyetje? Avokat. Për me saktësu. Tazom prokurori e ka dorëzuar rastin te gjykatësi i procedurës paraprake. Tashti, para se me marr vendim gjykatësi i procedurës paraprake, me pranu, me refuzu pjesërisht, me kërku plotësim. A ka drejt gjykatësi i procedurës paraprake me kërku për shembull intervistim me live? Për të konfirmuar se për të sqaruar se si të veproj. Po më ikë. Këtë çështje rregullon në 86 paragrafi 4 i rregullorit mbi rregullat dhe procedurat në mënyrë shumë të qartë. Pra gjyqtari procedurës paraprake, pasi të analizojë akt akuzën, të vlerësojë provat dhe të bindet nëse prokurori ka përcjellë provat besueshme dhe të pranueshme që janë të mjaftueshme për vërtetimin e një ekzistimi të dyshimit të bazuar mirë, atëherë ai mund ta konfirmojë akt akuzën. Në të kundërtën, ai mund të kërkojë nga gjyqtari procedurës paraprake që të paraqes prova shtes, ose të lejoj prokuror që të paraqes prova shtes në kërkesën e ti, mund kërkoj nga prokurori specializuar që të rishikoj akt akuzën në gjitha pikët e saj ose në disa pikët veçanta të akt akuzës, për të dhënë sqarime, hollësi, edhe lidhën me veprimet konkrete të personit dyshuar dhe për kualifikimin ligjor të vepra penale sipas pikat akt akuzës. Dhe nëse gjyqtari procedurës paraprake ka kërkuar që prokurori specializuar të jep vlerësime, sqarime shtesë, thellësisht me lidhje me veprimet konkrete për cilat mund dëshohet zoti Thaçi, atëherë mund të ketë kërkuar nga zoti Thaçi që të paraqitet në zyrën e prokurorisë specializuar për të dhënë sqarime dhe për të deklaruar për rrethonat konkrete, të cilat prokurori vlerëson të rëndësishme për ngritjen ose jo të akt akuzës, për vërtetimin ndër një fakti, qoftë për tërë akt akuzën, qoftë për disa pika të saj. Zotri Reca, i të falenderoj shumë për këtë inkuadrim të drejt për drejt në emisionin Debat Plus, kënaqësi që biseduam. Faleminderit, faleminderit nga ju një të mirë se ardhëm. Faleminderit.